Mirëmbrëma të nderuar, jeni me lajmet në Klan Maqedoni. Në orët e mbrëmjes në Tetov është raportuar për të shtëna armësh në ambientet e spitalit të Tetovës. Lidhur me këtë ngjarje, me komunikat ka dalë edhe policia e Tetovës. Sipas tyre, sot rreth orës 18:05 në SPB Tetov është raportuar se parahyrjes në qendrën urgjente në Spitalin Klinik të Tetovës janë qelluar me armë zjarri dy persona nga fshati Gajre i Tetovës, të cilët kanë pësuar lëndime me armë zjarri. Shërbimet e SPB Tetov dhe prokurori publik po ndërmarrin masa për gjetjen e 5 personave të dyshuar në lidhje me rastin. Ndryshe këtë rasti, sot i ka paraprirë edhe një përleshje fizike mes njërit prej të plagosurve dhe njërit prej të dyshuarve për pjesëmarrjen në të shtëna me armë zjarri. Rasti është duke u zbardhur. Komiteti Ekzekutiv i VMRO DPMNE-s në seancën e mbajtur pasdite në sotme ka miratuar 5 vendime që kryesisht lidhen me qeverinë teknike dhe zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Sipas vendimeve, opozita maqedonase do të merë pjesë në qeverinë teknike, por do të përmbahet nga votimi për shkak se thotë se Talat Xhaferi është kryeministër jo legjitim. Në veçorashnëtë sednicë në izvršniot komitet se donesua 5 kluçni odluki za izborniot proces. Komiteti Ekzekutiv i VMRO DPMNE-s miratoi vendimin që të merë pjesë në qeverinë teknike, që do të thotë emërimi i personave të cilët konform ligjit për qeveri duhet të jenë me propozim të VMRO DPMNE-s. Për këtë qëllim presim edhe vendimin e komitetit qendror, me të cilin do të autorizohet kryetari Hristian Mickoski të zgjedhë persona që do të qenë pjesë e qeverisë teknike. Komiteti Ekzekutiv ka marrë qendrimin që VMRO DPMNE të përmbahet nga votimi i qeverisë teknike, e cila nën udhëheqjen e Talat Xhaferit të BDI-s nuk ka asnjë legitimitet. Komiteti Ekzekutiv ka miratuar vendimin që të formohet Komisioni për negociata me partnerët aktual të koalicionit, por edhe me partitë tjera që do të qenë pjesë e koalicionit që do të udhëheqet nga VMRO DPMNE. LSDM ka filluar procedurën për përcaktimin e kandidatit për president të vendit për zgjedhjet presidenciale të këtij viti. Në konferencë për media, zëdhënësja e LSDM-s Bogdan Kakuzevska ka deklaruar se tashmë është në proces nominimi i kandidatëve të mundshëm për kryetar të shtetit në kuadër të bordeve lokale në organizatat komunale të LSDM-s. Gjithashtu, është hapur edhe një thirrje publike për vetë nominim përmes një shpallje në gazeta ditore në gjuhën maqedonase dhe shqipe. Kuzevska ka shtuar se LSDM u jep mundësim për vetë kandidim personave që nuk janë nga LSDM, por ndajnë vlerat socialdemokrate. Si të kandidati mora dhe gjispolnuvat najvisokite kriteriumi. Të gjithë kandidatët duhet të plotësojnë kriteret më të larta. Të ketë një reputacion dhe kredibilitet të lartë shoqëror, të gëzoj besimin antarëve mbështetësve. Të ndajmë vlerat e demokracisë sociale, të respektojmë veçoritë të gjithë qytetarëve tanë, pa dallim feje dhe etnie dhe të angazhohemi për të punuar të palodhur për reputacionin ndërkombëtar të ADD-ut dhe përmbushjen e një qëllimi tjetër strategjik e kombëtar, antarësimin në BE. Të gjithë kandidatët duhet të pranojnë dhe respektojnë kodin e mirësjelljes për antarët dhe zyrtarët e lidhjes socialdemokrate të Maqedonisë. Fronti Evropian dhe Lidhja Evropiane për Ndryshim janë në bisedat të vazhdueshme me përfaqësuesit e Aleancës për Shqiptarët, e cila ende nuk ka vendosur se me cilin krah do të udhëtojë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare të majit. I pyetur nga gazetarët, kryeministri Dimitar Kovacevski ka thënë se alternativa e vetme e shtetit është antarësimi në Bashkimin Evropian, e ndërsa Izet Mexhiti nënvizoi se Aleanca për Shqiptarët është e mirëseardhur ti bashkangjitet frontit opozitar shqiptar. Aleanca për Shqiptarët është e mirëseardhur edhe për Frontin Evropian edhe për Lidhjen për Ndryshim Evropian, dy koalicione që në zgjedhjet e ardhshme parlamentare do të garojnë si rivale politike. Kryeministri Dimitar Kovacevski, partia e të cilit prin koalicionin e Frontit Evropian, sot duke ju përgjigjur pyetjes së gazetarëve rreth pozicionimit të Aleancës për Shqiptarët në zgjedhjet e ardhshme, tha se alternativa e vetme e shtetit tonë është antarësimi në Bashkimin Evropian edhe të gjithë ata që janë për këtë janë të mirëseardhura në koalicionin e ti. Unë kam folur disa herë dhe me zotrin Taravari dhe me zotrin Ahmeti dhe me një numër të partnerëve tonë të koalicionit dhe vendime do të merë në pajtueshmëri me atë që e tregojnë analizat, në përputhje me atë që presin partit politike dhe kuptohet në përputhje me programe që ata i kanë.
Nga ana tjetër edhe Izet Mexhiti nga Lidhja Evropiane për Ndryshim tha se ARSH-ja është e mirëseardhur ti bashkangjitet frontit opozitar shqiptar. Dhe oferta, domethënë e jonë është që ti bashkangjitet opozitës shqiptare për ta sjellë ndryshimin që pritet nga qytetarët, sidomos nga Aliansa për Shqiptarët, e cila është themelu, është ngrit, pra mbi politikat anti-bashkimit demokratik për integrim. Për të këtë flasim pra dhe anketat e tyre, ku mbi 2/3 e votuesve antarësisë pra të Aliansës për Shqiptarët e duan bashkimin me opozitën shqiptare. Dhe... Alianca për Shqiptarët ende nuk ka sjell vendim të prerë se me cilin koalicion do të garojnë në zgjedhjet e ardhshme. Megjithatë, numri 1 i partisë Arben Taravari ditëve të fundit ka bërë disa postime të cilat opinioni ka ndërlidhur me pozicionimin e mundshëm të ARSH-s për koalicionim, ndërkohë edhe nga BDI edhe nga Leni thonë se janë në bisedime me këtë parti. Nga sot nis debati publik për ndryshimet të ligjit për masa restriktive, me të cilat parashihet se edhe ashtu quajtur lista e zezë amerikane do të jetë bazë ku persona të caktuar ose subjekte mund të gjenden në listën e sankcioneve të vendit. Nismëtare është Ministria e Jashtme. Propozim ligji për masat restriktive do të përfshi edhe luftën kundër korrupsionit dhe në të do të shtohen aktet juridike të shteteve të bashkuara të Amerikës dhe mbretërisë së bashkuar si bazë për vendosjen e masave restriktive nga shteti përveç atyre të vendosura nga Bashkimi Evropian dhe Këshilli të Sigurimit të OKB-s, deklaroi sot ministri i Jashtëm Bujar Osmani. Ai tha se me ndryshimet e reja të këtij ligji do të precizohen procedurat dhe hapat konkret të cilat i ndërmerr shteti pas vendimit për masa restriktive. Si qëllim të masave restriktive përveç sigurisë dhe zhvillimit demokracisë në përgjithësi, e vendosim edhe korrupsionin dhe luftës kundër korrupsionit dhe keqpërdorimit të detyrës zyrtare, si dhe kërcënimeve hibride ndaj shtetit. Do të thonë këto janë si qëllime shtesë të cilat po vendosen tani me këto ndryshime të ligjit. Osmani më tej ka sqaruar edhe procedurën dhe hapat konkrete cilat i ndërmerr shteti pas vendimit për masa restriktive. Institucioni i cili propozon detyrimisht dërgon të gjitha materialet dhe dëshmit deri te Prokuroria Publike. Prokuroria Publike në bazë këtij ligji është e obliguar që më njëherë të nisë procedurë hetimore dhe nëse kjo procedurë hetimore përfundon me ngritje të akuzës, atëherë detyrohet që përkohësisht barësi i funksionit publik të largohet nga detyra deri te një vendim i plot fuqishëm gjyqësor, por nëse bëhet fjalë për subjekte juridike, atëherë ata nuk mund të marrin pjesë në prokurimet publike. Deri më tani si bazë për masa restriktive kanë qenë vetëm vendimet e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, aktet juridike të Bashkimit Evropian, si dhe me kërkesë të shteteve tjera, mirë po vetëm për çështje të terrorizmit dhe proliferimit të armëve. Propozimet për ndryshime të ligjit u iniciuan nga zëvendës kryeministria për qeverisje të mirë Slavica Gërkovska pas gjerimit të listës të funksionarve të cilët u shpallën të padëshiruar në SBA për shkak të përfshirjes së tyre në korrupsion të profilit të lartë. Gjykata themelore publike e Republikës së Maqedonisë së Veriut në seancën publike të zhvilluar sot ka caktuar mas para burgimi shtëpiak për 4 persona të përfshirë në rastin e sulmit në MNAF pas ankesave të prokurorit publik ndaj vendimit të mëparshëm të gjykatës. Gjykata penale ka caktuar mas para burgimi për Bekim Nezirin dhe 3 të tjerë të dyshuar për ndërhyrje në MNAV. Vendimi vjen pas seancës së Këshillit Penal, ku pjesërisht janë pranuar ankesat e prokurorisë, me çka miratoi vendim për para burgim shtëpiak 30 ditor dhe masa plotësuese të sigurisë, sikurse marrja e përkohshme e dokumenteve të udhëtimit dhe ndales kontakti midis të dyshuarve dhe të dëmtuarit. Nga gjykata penale sqarojnë se sipas njohurive të deritanishme, incidenti ka ndodhur në hapësirë tjetër e jo në kullën e kontrollit. Si pas e fakteve dhe të dhënave të dorëzuara, rasti konkret nuk ka ndodhur në kullën e kontrolit, respektivisht hapsiren ku kryhet navigimi, por në hapsiren që është ndarë me së paku dy hyrje të sigurta para kullës. Por, si që theksuam në komunikatën para prake, është fakt se të dyshuarit ka ndërmarë veprimet të saktuara, për të cilët duhet që në mënyrë plotësuese të jetohen dhe të konstatohet situata faktike.
Në gjykatën penale nga të dyshuarit sot u paraqit vetëm Bekim Neziri, i cili shoqërohej nga avokati i tij. Sipas avokatit Milanov, Neziri nuk ka qenë pjesëmarrës i drejtpërdrejtë ngjarjes, por se gjithçka është zhvilluar pas shpinës së tij. Katër nga gjithsej 8 të dyshuarit vazhdojnë të mbeten të pakapshëm për policinë. Për momentin kërkohen me fletares qendror dhe nëse nuk gjenden në vend dhe për këtë MPB-ja e njofton prokurorin dhe kërkohet masa e paraburgimit në mungesë, atëherë do të shpallet fletaresi ndërkombëtar. Pas 22 ditëve luftë për jetë nga plagët e rënda, ndërron jetë foshnja 2 vjeçare nga Kërçova, për cilën dyshohet baba i saj, i cili është privuar nga liria gjatë ditës së djeshme. Prokuroria Themelore Publike Kërçov ka dhënë urdhër për zbatimin e procedurës hetimore kundër një personi për veprën penale vrasje, kurse prokurori publik, gjykatësit të procedurës paraprake, i ka dorëzuar propozimin për përcaktimin e masës së paraburgimit për të dyshuarin. 29-vjeçari i dyshuar më 18 dhjetor 2023, gjatë dhunës familjare, i ka privuar nga liria vajzën e tij të lindur më 2022. Ai ka goditur në këmbë dhe duar, duke i shkaktuar lëndime të rënda trupore, thyerje së kafkës së kokës, gjakderdhje në tru dhe thyerje të dy brinjve. Nga plagët e marra, foshnja ka ndërruar jetë më 8 janar 2024 në qendrën klinike Nën Tereza në Shkup. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se asociacioni i komunave me shumicë serbe nuk është top prioriteti për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, por marrëveshja bazë mes dy vendeve. Kurti bëri këto deklarata gjatë një konference të përbashkët për media me kryeministrin e Irlandës Leo Varadkar, i cili teksa po qëndron për vizitë zyrtare në Prishtinë, tha se asociacioni duhet të formohet, por jo duke krijuar një mikroshtet brenda Kosovës. Kryeministri irlandez, i cili po qëndron për vizitë zyrtare në Kosovë, ka kërkuar kryeministrit Albin Kurti themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Sipas tij, asociacioni nuk duhet të jetë një mikroshtet, ndërsa bëri thirrje për heqjen e masave nga BE-a. Qëndrimi qeverisë irlandeze është se masat kufizuese që janë vënda i Kosovës duhet të hiqen. Është shumë e rëndësi që kryetarët e komunave në veri të zgjidhen në mënyrë demokratike dhe të përfaqësojnë njërzit në ato zona. Dua të shoh asociacionin që po themelohet. Kjo duhet të bëhet në koordinim të atyre zonave dhe nuk dua të shoh të krijohet një mikroshtet brenda Kosovës. Nuk do të ishte e dobishme për të ardhmen. E kryeministri Kurti ka kërkuar nga Bashkimi Evropian të reagojë, siç ka thënë, ndaj shkeljeve që po i bën dhe mund t'i bëjë Serbia marrëveshjeve në kuadër të procesit të dialogut. Sipas tij, mos zbatimi marrëveshjeve nga Serbia është arsyeja sepse Kosova po insiston të ketë në shkrim. Siguri ligjore jo vetëm për zbatim të marrëveshjes, por edhe për respektim e mos shkelje të saj. Nga kryeministri irlandez është kërkuar të përkra Kosovë në rrugën e saj për antarësim në Bashkimin Evropian dhe Këshillin e Evropës. Kryeministri irlandez ka takuar edhe presidentin Vjosa Osmani. Klubi i futbollit Shkupi vijon përgatitjet sipas planit të hartuar nga trajneri Mladen Zhizhovic. Faza e parë, e cila zhvillohet në terren e të kryeqytetit, do zgjas deri më 20 janar, e për fazën e dytë ekipi udhëton në Antali. Klubi futbollistik Shkupi në sezonin pranveror do të luftojë për të fituar titullin kampion, por edhe kupën e vendit. Këtë për Klan Maqedoni e pohoi futbollisti Hamza Ramani, më njëherë pas fillimit të përgatitjeve që ekipi ka filluar të zhvillojë në stadiumet e kryeqytetit. Drejtuesit e klubit janë duke kompletuar ekipin me emra të ri të futbolistëve, si që janë portieri Kristian Naumovski dhe futbolistin e krahut Darko Dodev. Po normalisht, qëllimi i Shkupit është zëherë që të shpallet me kampion dhe kemi të them shanse të bëhemi të sjellim dy trofej në Çajir, e kemi mundësinë edhe nëpërmjet kupit, por edhe nëpërmjet kampionatit. Dhe shpresojmë që do t'i bijem tutje kupet në Çajir dhe t'i gëzojmë tifozët tanë dhe të gjithë shkupian dhe të gjithë anë më mbote që janë. Shkupi krahas fondit të lojtarëve që ka në merkaton e dimrit para lajmëroi edhe përforcime tjera që dëshmon seriozitetin e tyre për të fituar dy trofet. Unë ju premtoj që së bashku me lojtarët
e tonë që janë që të vinë, e dim planin dhe e dim se Shkupi çfarë plani ka dhe shpresojmë që të di kupët të sjellin e çajr. Atë ju shpresoj tifozëve tanë. Klubi futbolistik Shkupi deri më 20 janar do të punon në teren vendor, ndërsa më pas do të udhëton në Antalya, ku do të zhvillohen edhe 5 ndeshje kontrolluese me skuadra të njohura nga vende të ndryshme. Big Brother VIP Kosova Prime do të transmitohet ekskluzivisht edhe në televizionin Klan Macedoni. Çdo të hënë dhe të premte nga ora 21 në ekranet e Klan Macedoni, do të keni mundësin të ndishni Big Brother VIP Kosova 2. Në emisionet Prime të Big Brother VIP Kosova 2 do të mund të ndishni të gjitha momentet më të veçanta të cilat i kalojnë banorët gjatë gjithë javët, por edhe emocionet e shumta që ditë ofroj vetëm ky spektakl. Klan Macedoni është televizioni parë në vendin tonë i cili do të transmitohet një show televiziv si Big Brother, i cili është spektakli më i madh dhe më i njohur në botë. Do të lajmet në Klan Macedoni, mirupafshim.